Si pas sësaj si nga ka thonë kjo palë, ishte caktuar të operoj në njërën prej ditve në këtë klinikë nga gjendrat tiroide dhe mjekët i kanë rekomanduar që operacionit të njës dikun rrëth orës 7 të mëngjesit. Si pas sësaj që kemi kuptuar, pacienti është shtrirë në spital një natë më parë dhe i njëti ka përfunduar procedurën e marrjes e terapisë dhe është bërë gati për operacion. Mjekët dhe stafi i klinikës e kanë njoftuar këtë person vetëm disa minuta para se të niste operacioni që mjeku i cili ishte i thirrur për ta kryer këtë operim nuk kishte ardhur në punë për shkak se i njëjti kishte kërkuar pushim në ditë. Ta ndjekim reportazhin e kolegut Valon Fana i cili na sjell dritë mbi këtë ngjarje dhe po ashtu na dëshmon se në spitalet tona ende nuk ka një mekanizëm të qartë cili kishte me efaktu ose me argumentu mënyrën se si doktorët kërkojnë pushim e po ashtu me pas llogari dhënje nëse pacientët psojnë për shkak të veprimeve të tilla. Ta ndjekim reportazhin e Valon Fanës. Kuas të ndërruar në platformën kallzo.com kemi marrë një ankesë shumë interesante nga pacienti Drin Haxhi Jakupi. Faktet të cilat i ka prezantuar në raportim, na kanë intriguar që të nisim këtë hulumtim. Drini raporton se në natën e 26 shtatorit ishte shtiri në klinikën e ORL-s në QKUK, pasi ishte diagnostifikuar me probleme në gjendrën tiroide. Pacienti raporton se kishte marrë terapinë që ipet para operacionit dhe ishte njoftuar se në orën 7 të mëngjesit do të futej në sallë të operimit. Sipas raportimit, çdo gjë ishte gati për operacion. Pacienti kishte marrë fraksiparinën, madje edhe ishte veshur me rrobat që vishën pacientet para se të futen në sallë të operimit. Kur minutat ishin afër operacionit, pacienti mori një njoftim. Të gjithë janë gati përveç mjekut që do duhej ta kryente operacionin. Po e takojnë pacientin Drim Haxhi Jakupi për me kuptu sakt eksperiencën e tij. Të gjasht, jëm shtri në spitalin e ORL-s për operim të gjendrës tiroide. Me 27 më kanë thunë që kom operimin në mëngjes. Edhe gjatë mëngjesit, do me thunë, diku ka ora 6. Motra ka ardhë, vishë me më pregadi për operacion, ma kanë ebë një injekcion fraksiparin, nëse zga bëj, për të olim gjaku që i nevojitit për operacion. I kom vesh pa ise që u dasht për me hynë në operacion, edhe diku ka ora 7 e gjys, më kanë thirë, më kanë thonë që me shku në sallë të operacionit, i kom marrë për më nëjë gjana që më thanë me i marrë për me shku në sallë, ju më fut në sallën ku botë operacioni, ju më thonë familjarë nërmal që presë që njështë për me u kry operacion, dhe sa kryet operacioni, kom vazhdu dhe të salla, edhe të salla ka dal anesteziologu edhe më ka thonë që sot nuk mund është me bu operacioni, se doktori s'ka ardhë. E për thonë, me shfarar së të imi, tha se doktori tha është smut. Do me thonë, nuk kanë lajmru, më kanë që derit e sallë operacionit, kërkush nuk e ka di që doktori nuk është aty, edhe tha, nërma, tha dhe na jena njerës edhe na mujmë osmu. Do me thonë, pa pikë përgjësie, me shqetsim psikologjik, fizik, krejt, që mundet me ndodhe një njerit. Edhe, normal që u dash më këthy, me dalë pisallës, u që ditën e familjartë edhe njerës edhe motra që kena ty, që është e mundshme ashtu. Nëse, kur kush mu nuk japi, kur farë përgjësie, shkova i heka pijamet normal që i vesh për operacion, unë drova edhe unë isa për shpi. Masi që shkova në shpi, e disha që edhe punon edhe në spital privat. Kush është këtë doktor? Këtë doktor është Zhim Limani. Do me thonë, masi që ma ka njapë diagnozën e smundjes, dhe me thonë operimi që kom e bo, ma kanë preferu këtë Zhim Limanin, ajë doktoresha që e ka egzaminu smundjen, edhe ju më shku në privat, ju më konsultu me këtë doktor Zhim Limanin, edhe ka pas me më operu në të shtetit. Po, në basë sa e kom di që punon edhe në spital privat, edhe ju më shku në ora 2. Dhe me thonë, me 27, ju më shku në ora 2, ju më interesu në recepcion, i kom thonë që pëm vynë për një konsult, kom të ashtë më konsultu pëse që ka ndodhe dhe kur kom e u fut në operim, ose qka është problemi që nuk u ku në spital.
edhe arsytimi recepcionit, dhe më thonë aty në vajzave që në konë recepcion, në konë që nuk mund është pa termin me u taku me ta, edhe për momentin është në sol të operacionit. Pra doktori ka qenë puna ditë, ndonë se në QKUK ka thonë që është në... U arsytu si i smut, po ato thanë që është në operim, është në sol të operacionit. Nese, jëmë tërhek, jëmë fund vetur, ndërku kom këshyrë me kontaktu me ta, nuk u lajmëru asë njëre në telefon. Edhe në basë një shokut, do më thonë kom kontaktu, më thonë këshyrë që se kjo nuk kanë regullë. Kjo trajtim nuk mundet mjë basë kafshë, se lejmo një njërit, e qash ma pak, masi nuk u konë smutë, se t'ishtë konë smutë, ishtë konë regullë, po para dite më u konë smutë, mas dite për privat, mas më u konë smutë, kjo nuk është arsytim, a i ka kontaktu me ta dhe a i u bo nërvëz, qëshaj, kush është a i me arme më përqil mu. Edhe, ka thonë që une tash nuk e opera heq. Dhe me thonë, a i mundet me operu tjetër ka, une nuk e opera heq, kështu që unë jëmë detyru tash me i marë dokumentat, jëmë tërhek prej spitali shtetit, sa ty nuk ka kusht as elementare, e qash ma pak se kom pri që mundet me bo kjo trajtim, kjo loj trajtimin dhe i pacientve, edhe jëmë detyru me i tërhek dokumentat, edhe me unis për Turqi. Do me dhonë tash ti po pres një konfirmim për spitalin në Turqi, do na me shku me operu në Turqi. Po, unë e problemi kom e zhidhë në spital privat, po këtë qashtis kom e lonë kështu. Nuk kom e lonë kështu se kjo nuk është njërzore. Nuk kom e lonë kështu se kërkush nuk është i folë për këtu pare kullësi. Kjo nuk gudzë me vazhdu më kështu. Kjo që ka është i ndodhë edhe trajtimi që i bo ndaj pacientve në spitalin e shtetit, pa pas njofshëm aty nuk i që ka me shku. Aty duhet me pas shumë të njofshëm edhe me të njofshëm që shtu të ndodhë. Dhe me thonë trajtimi në prapë e gjitë njëtë se po mendojnë që ata e kanë shpirtin dorë edhe ata mund me bo që ka do me një njëri. Duhet me janis me folë, duhet me kalzu pare kullësit që jënë ty i bo këta. Ja le të punojnë shtetit, ja le të punojnë privat. Ska nevoj me i maltretu njerëst. Se nëse isha shkun privat, mu në e kësha kry këta që një javë. Në që gati një javë, jëmë t'ju marë me dokumenta. Jëmë t'ju marë me dokumenta, hajde sot, jo hajde nesër, shko t'ashtë bërë edhe qëtë analizë, shko bërë edhe qëtë analizë. Kreti këmë kry edhe në fund, maltretimin psichik që ma kam bërë. Se cili mundet me ditë që u operu, mundet me ditë ndjenjen, qëka është kur dëmë shku në sol të operacionit. Edhe të qojnë diri dhe sol operacionit, edhe dalin pa pikë përgjësi e thojnë doktori është smut, këtho pi solës operacionit, shka pet dirpi reportit, edhe shka të shpi, ajtë se këqyrim botë nesër, mas nesër, ose mas 2-3 ditë, ose 4 dite. Dhe më thonë, kjo, ju ankes, po duhet me umorë se cili njëri që ka këtë problem, duhet me folë problemin, edhe duhet mos mu përsërit këto, se këto janë rastet ndihshme, që njerës janë halë. Kërkush nuk është shku aty për qefi, nuk jemi shku në pëshim, jemi shku për halë, duhet më trajtu si njerës, duhet më trajtu si human, e jo më mbo ata, së pëdi që me thonë, njerës që i maltretoj njerës, jo që i shërojnë, aty një smundje, nështë ta e shërojnë, po shta tjera i fitan. Situatët të cilin e dënën Cëndrini është e qudichme, por teorikisht mundet me ndodhë edhe në spitalet më të mëdha të botës. Mjeku mundet me usëmur, me pas probleme, mus me undi mire normalisht operacioni nuk kryhet. Aja që ka po doj me gjurmu është me kuptu, kur doktori kishte njoftu menaxhmentin e QKUK-s se nuk ka me arë në punë, formen që është kërku, dhe arsyen pse e ka kërku pushimin. Kjo për shkak se kemi pas disa informacione që doktori ishte duke punu në një klinikë private, po atë ditë. Po e telefonojnë fillimisht doktor Zgjim Limani për me kuptu se pse ai nuk ka shku në punë me 27 shtator. Alo, mirë dita, doktor, si jeni? Mirë, urba. Më falë, në staj t'ju pengoj pak. Jam Valon Fana, gazetar në Kalzo.com. Doktor, ju këmë firmë ju pytë djerë gjatë ditës realisht me 27 shtator. Kemi marrë një ankes, një pacient që s'keni qenë në vend punës në QKUK. Të martën. Po... Martën kam qenë, jam me leje, po, është një këtu në rektoria me ko që nuk do t'jem në punë. Për shkak s'keni qenë smut, apo jo? Po ta shaksuja është personale, nuk është atë që kam qenë smut, atë që t'kam qenë smut. Po ditën e njëjtë doktor keni punu në një spital privat, klinikë private. Ka marrë ditë lirë, kam drejtë në punu këtu. Do thotë, keni punu në klinikë private, mirë ko... Jo, s'po du, asë në të përgjë, që shë personalit është në të regojë që është një shëndetit tim të.
Asyat kërkut, a është... A bot ma mirë, a bot ma mirë gjatë ditës që shku të klinikë private? Është problemi imi, dhe fa të nështë problemi imi. Po e kini lëni pacient, doktor, e kini lëni pacient gati para se me hynë operim? Jo, nuk është të përbet. Unë kam njëftu me ko, njëftoni në drejtori, kure kanë marë njëftimin që unë nuk të tja valit punë. Dhe fa nuk është të përbet. Unë kam pas ditë të lirë. Jo, prandaj ju kemi thirrë me i konfirmu, po. Shikoni drejtorin konsultojeni. Drejtorin porovës, s'kanë nevojë që më mundi. Shkoni të tani, a kam pasur ditë lirë apo jo? Unë mundem edhe mesazhin me ta tregu me cilën kam njoftuar drejtorin që nuk të jam punë. Po s'të shot arsyeshme me ta dërgu. Unë bas pak nuk e dija sa e ka të para shkaj. E qartë, po unë jam gazetar në kallëzopi.com, po, po. E, keni thonë që për pacientin fjallë, do të thotë drinin Haxhia Kupën nuk do të takë, por operoni më. A është e saktë? Du më thonë, nuk po e di me emër. Një pacient më ka marrë në telefon për mes një shokutin, në ora 9:20, edhe ka kërcnu që duke me shantazhu që unë do të, po e di, do të kontaktoj ditën për media, va nuk e di qka, në këtë mënyrë. Ne si një kemi të drejtë, në që se dukush në shantazhon, bilë në para që të dhe në politi. Kështu që mi dhe drejtoria, ma të punja, takton një operako, o të s'kam punë. Muhabeti me doktor Zimin përfundon me paralajmërimin e tij që do të na padis nëse transmetojmë informacionet e pasakta. Informacionet e sakta janë zanoti ynë. Për këtë arsye, ne ju shkojmë deri në fund secili raportim. Përfshirë këtë të doktor Zimit. Në ndërkohë doktori më ka thirrë edhe një herë. Po e dëgjojmë bisedën me të. Nëse ke ndonjë dëshmi, nëse ke ndonjë dëshmi që tregon që keni pas e keni kërkuar ditën e lirë, lutem shumë se zita dërgama. Nuk ta dërgoj, sepse unë asë nuk njëf, asë nuk di ku shqe, pëse unë me dërgu ato, ju dëshmi shkoni kërkoni një institucion shtetërorë. Pa tjetër. Një drejtorin, po, drejtorin po, po. E pyti kur ka marrë ditë lira, ju trego. Në s'kem që ka e zise duke shumë e qartë, shumë e tjeshtë. Një ditë ma herët e keni kërku pushimin, a? Në mbrame ka qene informu. Mbrami, është praktika, është vonë? Drejtë dhe ditën që mungoj, mundem me thirë, me thonë, po ndëm kuka nuk po moj barë, po. Do me thonë, që to mundem me po, sa për me ta njëftu kështu mazitarish. Po, unë e kam njëftu ma herë. Me qëfar është të timi, doktore, keni lypë pushimin? Po, është personal, është personal. Do të ditë e li personale. Personale. Po, du me ta tregu, se... A keni drejtë, do me thonë? Keni drejtë, do më avë dhe për qështje? Kam arsye personale, mundet me qef mija ismu, mundet me qem unë, mundet unë me pas me bu në analist për vete, mundet në gjithë shka, përshë kam drejtë me lukë gjithë lirë, a më hinqet për i pushime. Së është, dhe më nësë kam marë pushime mjekësor. Pushime mjekësor, dita e lirë janë dy gjana, që mos e kata. Jo keni kërku pushime mjekësor, dhe thotë? Jo. E qëfar pushime? Informoni në drejtori ditë të lirë, për arsye personale që më hinqet për i pushimet vjetor. Do më thënë ditë e lirë, pushim mjekësor. Regullat e gazetarisë na mësojnë që kur dikush ka një pretendim, duhesh me konfirmu me palen tjetër. Doktori na tha që ka dërgu një mesazh për me kërku ditën e lirë. Mesazhi është në telefon dhe si pas doktorit, i është adresu menaxhmentit të ORL-s. Tash po e thiru menaxhmentin me e kuptu se qysh e ka dërgu këtë mesazh, në cilin orë është dërgu dhe pse nuk është ndalë procesi përgatitjes së sallës kur është kuptu që doktori nuk vjen në punë. E kemi një rast, një ankesë një pacienti, e që lidhet me doktorin Zgjem Limani. Neve puna vynë jo si klinikë me na tregu kur ka kërku pushimin vjetor doktori edhe pse ka mungu ditën me 27 shtator me operu një pacient me emrin Dren Haxhia Kupi. Shiko, një ditë të para u ka lajmërua që i nevojitet një ditë e lirë. Në qëfar forme ju ka kërku pushimin? Ditë e lirë, jo pushim vjetor, ditë e lirë, shiko, se tëli ju vesh në klinikën tonë të gjithë kona uktan, ka drejt njëri me mora tash, a kona i puna, që a kona i puna, nuk është për të rëndësi, jo uktan, po ka drejt me lytë një ditë lirë, menaxhmentit, tash këtë rast të unë jem të zonën të unë drejtore, në den, edhe një ditë për parë, dhe më thonë, ka kërkua, ka më si një ditë lirë me ma vanë për ditën e nesë me që e do të anistë e shtatë, prej, po, jo veç atina, po se cilët që kërkon ashtu, mujna mi dhonë ditë lirë, uktan, që është drejt e menaxhmentit, gjithkon në gjdo kompani ndohë kjo, jo,
jo veç publike, po edhe private, gjithkohë. Edhe, po, si, ta dish njeri që ka pos punet, e ka pos punet. Në fundit nuk është edhe, që si me thonë, na nuk jemi polis me litë logarin ka jekon të jekon. Ka kërku të tjirë, na jo, të tjirë. Për qatë do të uptanë, po. Apo më dëgjoj, përën? Po jo dëgjoj, zotë një flamur, vesh po më intereson qëfar forme e ka lip këtë ditën e pushimit, sepse e neve nalat që kjo hën të ditët e pushimit vjetor. Shiko, tash për ditët e pushimit vjetor, ajo është diçka tjetër, u përën? Una po flasëm për ditë lirë. E qysh përcaktuat kjo? Kur kërkon ditë lirë, ja e një ditë lirë, vërsham më përmjetët, e ka ditë lirë. Tash, ka diçka pun njeri, qka ka pun tash, nuk është e jo një atash, që valen që pëllit me vetë, ka e kanë të ke kanë që vje kanë. Po dënë ditë lirë, pjopëm ditë lirë. A e dërgën një e-mail, a ke dërgën një kërkes, a si është forma? Qështë e ka kërku doktor Zimi? A e ka kërku për e-mail dhe më thonë, gojarisht, qështë për më vytë, po uptat. Sepse a e nga ka thonë me mesaj që ka pas një komunikim. E tash, vo. A ka post me mesazh apo gojarisht? Ai ka, jo, ka kërku me mua gojarisht, s'kam dhe vojnë që mesazh, po na jemi në lidhje në 7 ora, gjys, 8 gjys mëngjes dhe 1 gjys mazite. E ka kërku 1 gjys apo në 7 mëngjes me 26, 20 majore? Jo, ka kërku mazite, ka kërku. Mazite. 7 gjys, ai, 7 gjys asaj dite, ai ka punu, dhe vojnë një ditë për para, jo që asaj dite, po ka punu, një ditë për para. A kanë qenë njoftu në stofi, a ka qenë... Dhe më thonë, pushimin ja u ka kërku juve direkt, ju me mesaj, si që përna thët ajnive. Jo, direkt, që ashtu është, jo me mesaj. E pse ajnive përna thët me mesaj? Ja, mu me mesaj, pushim se më ka kërku e, u tën. Nëse i ka informu në ikon tjetër aty, është që është i tjetër. A më mu e, mu më ka direkt më kërku, a mesaj, s'ko mesaj. Se së une me mesajën nuk përnej, une përnej direkt. Apo më kërkën ditë dirë, po, masa njëna, aty, kur ka morë, tani masani që ka bo të ka bo, edhe minunë nuk jem polit me përtjeve valion ka përshkën. E qartë, e qartë. Leje vetëm gojarisht, do më thonë nuk është me shkrim, apo? Vetëm gojarisht, po. Po, ju e keni aprovu pushimin, cilin a i thot që une... Pushimin, dëgjëm. Po, doktori po thot ndryshe. Shka? Po thot që une ku morë me mesaj në mbromje. Ja, ja. Tash, dëgjëm, ju e keni aprovu një pushim t'il, nuk i keni bo një ftimin e stofit. Dëgjëm, zëtë një flamur, se njëtë në kune se fullum nuk mirem i vesh. Apo kuptoni? Ai ka kërku gojarisht, po vynë qështu, dhe në kumë thonë pumëre. Shikus të ndërum, me telefon pak probleme i romfi e kësoj punë. Mjeku thot se me mesaje ka kërkuar pushimin. Zëvën zrejtori i RL-s thot se në takim. Ma djaj thot se në orën 13:30, dyku një 10 orë para se pacientit të futej në sol, është njëftuar gojarisht. Tani po shkojmë në RL, me taku menaxhmentin sy me sy, e me tentu me ero në fjek tip shtjelloku. Zdiukaj, pse pacientit drenagje Jakupi nuk është operu me data 27 shtator, ashtu si që kështë e termine? Pacientin në fjall ka pasur të operuet nga doktor Zgjim Limoni, i cili një dit më herët, me data 26, gjatë orarit pas ditës, ka kërkuar leje nga unë, me qenë se unë në periudhën e përkatëse, kam qenë duke zavendësuar drejtorin, i cilin ka qenë në pushim, nuk ka qenë këtu, kam qenë duke zavendësuar. Në këtë rast, kam qenë menaxheri i drejt për drejt i punëtorët klinikës së RL-s. Ka kërkuar nga unë që për arsye personale ta ketë një ditë të lirë. Ajo ditë të lirë i është dhënë nga unë, jo vetëm aty, po se cilët punëtor i cili do të kërkon të ditë të lirë, unë do të jepja. Se është praktik që për arsye personale, kur thot për arsye personale, unë nuk hynë në detale. Kërkon, i të regoj, mënyra se duhet të jipët ditë lirë, është të mhiqet nga pushimi vjetor. Edhe i është hequn nga pushimi vjetor. Në qëfar forme jo ka kërku pushimin? Ka kërkuar ajtë ditë lirë, po i është reguar se
mënyra se duhet të bëhet është të hiqet dita nga pushimi vjetor. Kjo është në bazë të rregullores të Qeverisë Republikës Kosovës numër 12/2020, i cili është për orarin e punës dhe pushimet e zyrtarëve publik. 9:10 e përcakton që punëtori ka të drejtë në përshpërshim 9-5 ditë ta merr edhe të miratohet brenda ditës. Doktorin fjalë ka kërkuar nga unë, edhe sigurisht, po them edhe njerë, jo vetëm atina, po se cilë punëtor që do të kërkonte, edhe unë kam drejt me kërkue, ma hek drejtore për ushimin vjetor, se po më vinë për arsye, nuk hinë qëfar arsye, për arsye të ndryshme, arsye personale, se qka e në ato... E qartë, ju e një taku me to? Jo, në përmes telefonit. Sepse më keni thonë që e një taku një të këna jetë? Jo, na imi taku në mledhje të një gjyzve që i kemi... Po më keni thonë ato që ju ka thonë gojarisht? Po, jo gojarisht jo. Ka kërkuar, keni thonë, në telefonëm keni thonë? Në 7 kom thonë gojarisht, po në takomi në 7 e gjys edhe 1 e gjys. Ajo ka kërku kërë një taku pushimin, apo për mes telefonit? Për mes telefonit më ka thonë. Sëpse ishit i bindur para 2-3 dite, ku kemi bisedu që ju po, pushimin nuk e keni marrë për mes telefonit, po mënyrë dhe të thotë në 4 sy. Jo, në 4 sy s'kam. E kemi telefonatën të 4 sy, në 7. Po, unë e për them që ka kërkue... A i këni ndru fjallët? Jo, si për këmë ndru fjallët të ne. Ka kërkue edhe në përmes telefonit. Edhe? Nështa. Pro, edhe... Nështa më ka kërkue edhe aty. Po, në mledhje janë 40-50 mjek aty. Edhe unë nuk e kam veç, nuk e kam pas veç doktorin fjallë aty. Nështa ka kërkue edhe mledhje. A ju ka kërkue me mesajë, apo ju ka thirë në telefon? Ka thirë në telefon. Sepse doktor Zimina ka thot që me mesajë ka kërkue? Mu mesajë së më ka kërkue. Ju s'keni mesaj nga doktor? Jo, s'ka mesaj, ajo shumë letë mund të vërtetohet. A po më ka kërkue? Nështa po thëmë, ka kërkue dhe lidhe një gjyze, po po thëmë aty kur bëhet programi aty... Ishit i bindur para 2 ditesh, doktor që në mbledhje ju është kërkue dhe nuk bëhet fjallë për telefon, sepse kam insistu që për mes telefonit doktor Zimin a ka thonë që e ka kërkue. Me mesaj jo, me telefon po. Ato e kam cigurët. A ka mundësi që edhe mledhe një gjysë, kërë bo programi, ka mundësi edhe aty. Po po them, në ora një gjysë, mledhje jenë 40-50 mjek. Unë e kom pasë për detyrë me thonë, këtë që tu. Ka mundësi në spëmoha jato, ka mundësi. Por edhe pastaj edhe me telefon. A me mesajnë... A është forma e duhur me kërku një ditë para operimit për mes telefonit pushimit? Po, thash, regulorja 9:10. Ka drejt menageri që... pushimin vjetor ma pak se 5 dit, ta miratoj brenda ditës. Sëpse neve inspektorati shëndetësor nga ka thonë që tjera procedura ndjekën kërë një punës kërkan pushim vjetor. Pra ja, është një procedur që të ndjekën. Ka qenë inspektorati shëndetësor, ka bisedu edhe mu muhe. Njëtë atë fjallë që pja thëmë juve, ja ku më thonë edhe atyne. Moni edhe ato me vërtetu, me inspektorat. Ata mendojnë ndryshe pra, që pushimi vjetor e dhe një procedur me ndjekë. Pushimi vjetor e ndonë procedurën që është ma shumë se për, kam regulorën rëtë, nësi mundim lirisht me po. A janë përmen arsyet shëndetsore kur ka kërku doktore përshemë? Nuk janë përmen arsyet shëndetsore, janë përmen arsyet personale. A është aty arsyet shëndetsore? A o smut? A ka pos me dal me livru? A ka pos me dal me shku në ikon tjetër, a diqka? Aja nuk është puna ime ta pes. E koni lirun prej punës që atë ditë në klinikë, se ka shku e une. E qartë. Në një përgjigje me shkrim, drejtori i klinikës, këtu nga ka thonë që kanë qenë arsyet shëndetsore pëse ka kalipa i pushem. Ju po thoni që s'jam përmen arsyet shëndetsore. Une po flesë për veti, që ka folë me muhe. Drejtori nuk ka qenë këtu. Drejtori nëse ka komunikohë, nëse ka kontaktuar me doktorin fjallë Masanena. Jo, a keni bisedu me drejtori në klinikës? Sepse a ju referohet fjallëve të juja? Po, me drejtori në klinikës kom bisedu kërë ardhaj. A ka qenë një shtetit kërë ardhë. I këmë thonë qështu, ka lypë me pas ditë lirë, ja këmë thonë ditë lirë. E qartë. Ka i ka marrë ato informacionit drejtori për në ato. Po du me ja ledzu përgjigjen pra të drejtorit, cilë nga ka dhonë me shkrim, për mes shësëkukës. Dhe përgjigje thotë kështu. Po, dhe thotë janë përgjigjet e zotët arsimit, drejtorit të Orëllës. Thotë, po, doktor Zim Limani është dënuar me gjumë nga inspektoratë shëndetësorë në rastin në prill.
Mirë po Komisioni Disiplinor nuk është mbajt për rastin e njëjtë dhe ka vendosë se nuk ka bazë për procedim disiplinor ndaj Dr. Zim Limanit. Sa i përket rastit të fundit, unë nuk kam qenë në klinik atë ditë dhe atë kohë me ka zëvendësuar Dr. Flamur Ukaj, i cili tha se Dr. Zimi ka pasur probleme shëndetësore dhe ka kërku ditë të lirë me arsye. A i pjotë të një juve, doktor, pra, dikush i ka ndru fjallë qëtë. Për ato punën që a është dënua, së është dënua, jashtë ta kompetenca. Kjo flasën për rastin e fundit, kush i ndroj fjallët? Jashtë ta kompetenca. Nuk e di, unë e doktora drejtorit i kom thonë që ka kërkue ditë lirë. Edhe ja kom heqë për pushimit vjetor. Ma dhejna që ka u bote, ku bo, a ka mujtë, nështë ka, a osë muaj, a osë muaj, nuk është problemi janë. Unë ja kom dhonë pushim vjetor, ja kom heqë për pushimit vjetor. Qa ka thonë drejtori? A pjo të të njuve, drejtori, nuk është ka që thjesht, pra a është përgjigje zyrtare, po thotë që ju i keni thonë drejtori, vartë se t'juj, që doktor Zgjimi ka kërku për arsye shëndetësore pushimin. Ndërsa të njëjtën ditë është zonë duke punuar në klinikë private. Unë tash e kom dhonë ditë lirë, ja kom heqë për pushimit vjetor. Ka shkuaj, që ka bo, nuk është problemi. E qartë, po nuk e ka kërku për arsye shëndetësore. Muaj, jo. Si që pëthot drejtori. Muaj, jo. Drejtori nuk e di ka e ka mora, thorë më thonë. Më s'ka fol me të tërkënaj, më s'ka fol me doktori. Jo, i pjotë si të njuve. Jo, unë si kom thonë është. Unë i kom thonë, ka kërkue, ditë lirë, pushim vjetor ja kom hek. Mu e fol një me drejtori. Po, pa tjetër, do të flasim. A ju ndodhë shpesh këso raste me pasë në klinikë? Pra, me shku pacienti drejt të kësala operimit edhe mos me u kry operimit? Shiko, që i thatë ju ka shku të sala. Anestezioni, pacientat i merë para prakisht, dikun ka ora 7-10, 7-15, për mi pregadit. Edhe atë ditë pacientin e ka marë, po nuk e kanë ditë që doktori nuk është këtu. Pse? Për arsye se mbledhja e mëngjesit që bëhet në 7:30, aty shihet, përcaktohet. Është që këmi e që ka me operu qëto edhe një ditë përpara, po edhe një herë nesrit, për mësë milion rastit kur gjë. A të duhet me qenë stafi të njëftun që doktori nuk është në punë të nesëmë? Po stafi, cili staf? Anesteziologu, shambë. Se cilët duhet me qeni njoftun që sështë doktor? A i keni njoftun? Po në ora 7:30, na e bojmë mbledhjen e mëngjesit edhe aty njoftuat krejt. Pacienti është njoftu që nuk është doktori këtu, edhe pastaj... Kur është njoftu? Sigurisht nesrit. Sune nuk e kom ditë rastin. A keni marë informacione, pra kur? A është këthy të dera salës pacienti? Në është ashtë të dera salës, unë nuk e di, se unë e ju thashe dhe atë ditë kur folim telefon, nuk pe di rastin, pra ndaj pe ullum të e, edhe ku më ullum të e. Edhe cilat janë? I kom pyt, po tha, kanë që tha, dhejtë e salë. Por, natyra e rastit nuk ka qenë as urgente, as emergente. Dhe më thonë, jetë kërcenuse. Pikrisht, a është ashtë një zonë, kratë separina, ditën kur do të nuk është se cili pacient i cili duhet të operohet në raportin e laringologjisë, onkologjisë, e merë fraksiparinën për arsye se do të nevojitet me nejtë erot, se cili pacient. A është kjo para përgatitje për operim apo, kur ndodhë kjo procedurë? Po, se cilin rast, dhe më thonë që duhet me hi në sol, po është para përgatitje. Në këtë rast nuk ka hy pacient? Po, ajo fraksiparinën që e ka marë, kushtë nuk është riziku pacientit? Mund kushtë tjetë riziku, se mirë po ka ndodhi procedurë nga stafet cilët nuk kanë qenë të informun që pacientit nuk ka me operu. A është kje saktë? Cili staf? Anestezioni po menon? Kushtë ja ka donë fraksiparinën? Fraksiparinën jipët mëngjes, në ora 6 mëngjesit. A ka qenë njoftun personin fjallë që së do të hymi pacientit në operim? Jo, nuk ka qenë njoftun. Se në ora 6 mëngjesit... A është dashtë me qenë, doktor, pra stafi për cjels, njerës që e kanë bogate, e kanë vesh, e kanë bogate për sal. Pra një pacient ka mujtë me u ndi edhe në stres. E keni parasysh dikur që është gati për operim? Po, se cili pacient është në stres. Se cili aji që kome hi në provim, në provim. Në operim, aji është në stres. Është normal, është. Edhe na jina në stres, që do ditë kështu. Po, me gjitha këtë rast nuk ka hynë në operim. Pacienti... Stresi ti në... Nuk është, në dëmëdhonë,
nuk ka qenë i natyres urgjente ose emergjente, jetë kërcënuse, edhe nuk është bua dit, i është tregu që nuk është mjeku që i operën, edhe sigurisht i është donë edhe mundësia për me operue edhe të dikush tjetër, se është diçka që mundët më kryu edhe të dikush tjetër, sigurisht ma mërmenje që pacienti s'ka dosht, ka dosht të doktori dhe ka drejt me zgjedh doktorin. Edhe ka mujtë, nuk po bosh, pacientët i zgjedhin këto doktore. Është karta e pacientëve, me cilën pacienti shkruan që pacienti ka të drejtë ta zgjedh mjekun. Kush të keqë s'ka aty. Po nuk ka mujtë më bo atet, për arsye se doktori nuk ka qenë këtu, edhe i shput program për ditën e nesërme. Po kur farë të loshe? E qartë, po ju përmes telefonit... Tash, edhe sot dhe kësaj dite, una? Përmes telefonit i keni dhonë pushim doktore, e keni lënë një pacient pa operu. Tek dera e salës është këty prapa. Shiko, pacientit... A është kjo situatë normale, doktor? Po më interesan mendimi ju i personal, pra me ndodhë e gjithë kjo situatë... Pacientit ka mund... Nuk kërku një pushim përmes telefonit... Po? Herë thoni me mesaj, doktore. Jo, jo, me mesaj, jo. Herë thoni se e keni taku. Me mesaj, jo. A është kjo procedurë zakonshme? Asë njështë të më thonë me mesaj. Doktori, zë qenë limonim ka thonë me mesaj. Mua, jo. Mu më ka thonë. Ju më keni thonë që e keni taku. Mua, jo. Me te kemi folë edhe më ka thonë qështu qështu. A i ka quna, është ta ka mujtë mi quna i kërë me të mesaj. Nuk keni taku për pëshim. Si që keni thonë një herë në telefon. Kemi folë, thash. Jo me u takue. Më keni zonë që në ora një... Një ora një gjysë, po. A ju ka kërkua atë pushimin? Në është ta ka kërkua. Unë të regova. Po e shqitë shumë i bindu para 2 ditë. Po mundë si që... Da është ta të t'i beso një fjallëve kër ta dëgjani vetën duke thonë që ka qenë ashtë. Në është ta, unë nuk po e mojë. Në është ta ku më thonë. Po prapë se prapë. Edhe nëse më ka thonë aty, edhe pas taj më ka thonë telefon, qështu, edhe tash, liresh le të lajmërohet pacienti, kryet shërbimi. Liresh le të lajmërohet. E qartë. Cilit doktor dënë? A jeni ndjeni që... Te une, edhe te doktorin fjallë. Pa probleme që. Do shta nuk i beson më. Pacienti, kjo situatë ka ndohë, ma dje pacienti pretendon që vetë doktor Zgjimi ka thonë që nuk e operoj më. Nuk e di për ata. Unë me pacientin s'kom kontaktua asë njëherë. Që nështëta kërgjë si shbuem, si me thonë, kërgjë tragjike si shkonë, si kur t'ish orientuar në këtë rast, une që kam qenë duke zavendësue dritore. Dhe unë ja kësha bëzë gjithën me njëherë. Si ja kështë bëzë? Po, kësha thonë, doktori së është këtu, po kam mjek tjerë të cilën këtë loj operacionit e krynë. Edhe me njëherë kishë marë shërbimin, se na jem rëndë parë për shërbim dhe i pacientë mi trajtu. Nuk u konë diqka që s'kish mujtë me kryu edhe kolekte tjerë të reportit. Po situata ndoshta ka kryu të ajë mëzbesim në klinikën e juj, pra ka ndodhë një rast, ka shkurderit e deras, ka ndodhë operimi. Qështja besimit a mëzbesimit është qështja pacientit. Apo e them, si kërtishtë... Mësë ndoshta mëskurdinimi juj që ka kryu atë mëzbesim, doktor. Mëskurdimi i kujna. Po në s'këm as një ankes, as verbale, as me shkrim. As kur sështar të une me thonë, qyre pacienti në fjallë, rapi programit, pse qyri shka tek? As kur s'ka orte une? Une jam për mje bo zgjidhjen, edhe une dhe bëja zgjidhjen, me një herë qatë ditë. Po as ankes verbale, as me shkrim. Po lënë, une ja bëj zgjidhjen, edhe që tash ja bëj zgjidhjen pacientit, liresh letë vjenë. Edhe që tash ja bëj zgjidhjen. Do shta ka listë pritjes? Pacienti ka qenë i shtrim këtu, me diagnozën që e kumë pa une. Listën e pritjes e kemi. Po diagnozën që e ka pas pacienti, ajo regulohet pa kur farë të loshë. Edhe une, po i garantoj që nëse vjen, drejtori, nëse zdo në doktore që e ka, se edhe ato, nëse zdo në doktore që e ka caktu me bo, drejtori dhe të hynë dhe të kryin rostin. Nuk dhe të mbetet pa e morë shërbimin. Vesh me pas orte une adet. Besoni që detyra e më konë. Nështë të detyra ju kanë me organizu më mirë punën, që mësë me deshtu operimi. Sepse me bo zgjidhjen pas taj, nështë të dhe kështë mujtë. Pse mësë me bo zgjidhjen? Pse mësë me bo zgjidhjen? A ka orë pacienti me lypë shërbim më trajtue? Po, e ka pas një termen me bo operimin të doktor Zim Limoni. Ka qenë i planifikum, po nuk ka qenë i natyres as urgjente, as emergjente. Jo jetë kërcënuse.
Mirë dhe, pacienti ka pas të doktorin fjallë. Doktoria ditë s'ka qenë, ka marrë leje prej meje. Edhe është bo gati për operim, po, ndërko që nuk kanë qenë të njëftum që doktoris është, deri të dera salës. A s'pi duket kjo, diçka jo normal me ndodhë, doktor? Shiko, qëfar kuptimi jo normal? Pra me shku pacienti... A ka psu pacienti në isen? Po, mund të ketë psu, traumë psiqike. A është pak për ju? Po, jo. Ajo traumat psiqike, na po jetojmë në kohës ke kemi traumat psiqike. Po pacienti, për me marë shërbimin, është dashtë më u lajmëruhe të aj që me na gjënë. A po pëtanë, nuk po duhne me marë përgjërsin, pse u bo, pse su bo. Po du me thonë që unë ja kësha bo zgjidhjen, unë asë që e kum ditë që u bo aj problema në isenë. Nuk e kum ditë, kërkush të më kanë njëftu. Operimi. Ju e keni ditë që s'ka me ndodhë ajo përrem, sepse ju keni dhonë pushim doktorit. Jo, na i kumë dhonë pushim doktorit. Edhe s'keni mdërmor asë një veprim që pacienti mësë me u bo gati për operim. Pacientit... A është tje sakë që po thamë doktor? Ju s'keni morë veprime, edhe pse e keni dhonë pushimin për doktorin, s'keni morë veprime që pacienti mësë me u bo të pak të në të nesërmen gati për operim, gati për sol të operimit. A është tje sakë? Pacienti... Doktori e kumë ditë që zvjen, po në ledhjet 7 gjyzve përcaktohet që kjo doktor nuk është këtu, hinë dikush tjetër me bo. Pa nuk duhet para orës 7 të njëftorës. Pacienti sigurisht ka dosht me bo doktori që e ka zgjedhë, po doktori që e ka zgjedhë nuk ka qenë aty. A është dosht me bo gati për salaj atë ditë? Si, o dështë me bëhët? O dështë bëhët gati pacienti për sol të operimit, duke përfshirë edhe marrin e fraksifarinit. Po? O dështë me ndodhë kretë kjo procedurë, nëse nuk ka qenë doktori për operim. Pacientin në sol nuk e kena fut na si kirurga, po e ka thirë anestezioni. A ka qenë njëftun anestezioni? Nuk e di, unë ka qenë njëftun anestezioni. O dështë me qenë njëftun që doktori zdo ta operim? Në 7.30 na... i marëm, dhe më thonë, i njoftojmë krejt për këtu. Doktor, është me qenë të i njoftojmë, anestezioni, që doktori në fjallë nuk do tjetë. Po besoj që ishte doshtë me konë i njoftojmë. Kusht dhe duhe me njoftojmë? Aty në, sigurisht të ta ishte doshtë me njoftojmë atë reportit. Atë reportit, a ishte doshtë jo me njoftojmë? Anë 7 gjysë... Doktor, dhe më thonë, jemi shumë ofër me u kuptu. Në 7 gjysë... edhe shihet që, do më thonë, njoftohet që doktori nuk është... Dhe gjanë, është pyqem shumë konkrete, doktor, a është doshtë reporti më njoftu nga jo, që doktori nuk do tjetë nesër në punë? Reporti njoftohet prej mjekve të reportit, jo, drejtori e ka për obligim, drejtori, si o mune, zavendësusi, e ka për obligim 7 gjysë, mi ju thonë që kjo mjek ka lyp leje dhe nuk është këtu. Nëse së është mjek... Operimi planifikun, në ora 7, Shka ndodhë me atë rast? 7 gjysë bëhet mledhja mëngjesit. Veç pak të dimë, të kemi të qartë. Po, nësa ora ka qenë tek sala operimit pacientit? Nuk e dinë nësa ka qenë, veç maherët... E ka qenë ora 7. Maherët ata anestezioni thretë, nuk i qojnë anë na. A është doshë mu njëftu anestezioni, që doktorin fjallë nuk është sërë në punë edhe nuk ka nevoj me uboni pacient gati për salë? Po, anestezioni njëftuot mas mledhjes mëngjesit. Jo një ditë për para, që mos me ubo gati pacienti, ja? Jo, pëse një ditë për para? Sepse pacienti është bogatit e nesme në ora 7 për salë. Po, pacienti mungon doktori hinë tjetër kushe operën. Në plët rast i kemi që doktori nuk ka qenë... E të e drejta që përmenet me kartë për zgjedhjen e doktorit? Po, i thujmë, i kalzojmë në pacientit. Kur? I të reguim... Të dera salës? Jo, të dera salës, ju për në repart. Këtë rast të dera salës ju është thonë që sotë? Po, të dera salës e kanë morë në sezioni. Na nuk i këna thonë që në pacientit. Për me e rikapitullu shikues të ndëruar, Flamur Ukaj ka fjallë të tjera në telefon e fjallë të tjera në kamerë. Në telefon në thot që pushimi është kërku në takim, ndërsa në intervjis në thot që këtë ka bërë për mes telefonatës. Këto dy pretendime janë kontra nga njëra tjetra, sepse doktori në thot që për mes mesajet ka kërkuar pushimin. Më ka metë në kry fjallë a doktoris Gjim që në thot që kome nga pa dit nëse transmitojmë diçka pasakt. Për këtë arsye, i kemi dërgua dhe e-mail doktor Zimit për me marë verzionin e sakt të ngjarjes, pasi tash i kemi 3 pikë pytje.
Ja që ka na thot doktor Zimi në e-mailin e ti. Po, me datë 26 shtator në orët e pasdites, kam kërkuar nga menaxhmenti klinikës së ORL-s për ditë të lirë me datën 27 shtator 2022, kërkesë e cila më është miratuar. Kërkesën e kam bërë në mënyrë zyrtare. Ka shumë pak rëndësi nëse kërkesa është bërë përmes thirrjes telefonike apo mesazhit dhe nuk është çështje për cilën duhet të ju jap llogari juve. Duke pas parasysh një artikull i tillë është i porositur dhe me qëllim për të dezinformuar, atëherë po ju jap detaje edhe për këtë çështje totalisht jo relevante. Zëvendës drejtorin e klinikës e kam njoftuar përmes thirrjes telefonike, kurse të nesërmë në orat 6:30 në mëngjes, me mesazh kam njoftuar edhe dy punonjës të tjerë të administratës së klinikës së ORL-s. Arsyet e marrjes së ditës së lirë janë personale. Jam përmbajtur procedurave që aplikohen në klinikën e ORL-s që më shumë se 6 vite që punoj aty. Ditët e lira mund të shfryzoj ashtu siç dua vet, përderisa një gjë e tillë më është miratuar nga menaxhmenti. Sërish, po ju përgjigjem vetëm për shkak të tendencës së keq interpretimit që keni, që me datën 27 shtator 2022 deri në ora 14:30 nuk kam qenë në klinikën private as për çështje personale e as për të punuar. Do të thotë, nuk kam qenë gjatë orarit të punës, dhe dita ime e lirë nuk ndërlidhet me atë çështje. Po shkojmë te inspektorati shëndetësor me kuptu se çka janë duke bërë me këtë rast dhe si do të trajtohet tutje. Zotë Osmanaj, a mundeni me na shpjegu se si e kërkon pushimin një doktor brenda Qikokës? Në fakt, kjo është çështje e brendshme e rregulluar në SHSQK, për si do të jetë paraprakisht njoftohen 2-3 ditë në bazë të ligjit të zyrtarë publik, ligjit cili e rregullon edhe çështjen tonë, por dhe ligji i punës nuk ka përjashtime. Kjo çështje rregullohet sepse paraprakisht në fakt se cila organizat bën pushimet vjetore, paraprakisht dhe planifikohen këto pushime, por si do të jetë në rast nevoje, spako 2-3 ditë para duhet të njoftohet menaxheri për pushimin, e cila bëhet kërkesë dhe kërkesa duhet të aprovohet ose të refuzohet. Një doktor nuk mundet një ditë para pushimit me kërkuar. Normalisht si rregull jo, sepse janë planifikimi i punës në institucionin përkatës. Ditë më parë ne kemi pranuar një ankesë nga një pacient i cili ka pasur të operohet me datën 27 shtator, ndonëse është para pregadit, ka marrë injeksionin që jepet para se të hyjë në operim. Tek dera, tek sala, është këthy prapa. Në nërshtytimin se doktori Zgjim Limani nuk është në vend punës. A jeni njoftuar me këtë rast? Në fakt, ne nuk jemi njoftuar, por të premten kemi bërë një shkresë nga ona juj. Dhe të jemi në ngjarje dhe jemi në veprimet e si pas dispozite dhe ligje që regullojnë punën e inspektoratet shëndetësor. Dhe të keni njësë hetimin e rastet? Në fakt, po. Sa po kemi njësën dhe sot jemi në veprim në teren. Kur pritet më marrni vendim për këtë rast? Shiko, bazuar në shkresën tuaj, duke analizuar dhe shqyrtuar me përpikmëri ato që par ju i keni cekur, duhet analizuar të gjitha rastet, sepse ka të bëjë ju vetëm në institucion shëndetësor publik, por ka të bëjë edhe në institucion shëndetësor privat. Blidhen rastet e verifikohen, krahasohen dhe pasaj bazuar në gjitha sigurisht të mirën dhe veprimet përkatëse. Kërë inspektor, doktorin fjallë, pra Zgjim Limani, a ka qenë edhe më herët pjesë e hetimit nga inspektorati shëndetësor? Në fakt, inspektorati shëndetësor në muajin prill kemi morë një shkresë, një informat, personalisht ka morë informatën, nga na ku na ushton që personin fjallë, profesionisti shëndetësor, ditën e cili ka qenë për të ofruar shërbimin shëndetësor në klinikë, është hasur me duke ofruar shërbim shëndetësor po të njëjtën kohë, po të njëjtën orë në klinikën private, në një klinikë private. Me njëherë është organizuar inspektimi dhe është konstatuar fakti i marrë ose informacioni i marrë është ka rezultuar që është i saktë. Pra doktori njëjt po thoni që në prill ka qenë duke punu në orarin e punës në QKUK në një klinikë tjetër private. Po. Pasi që jenë bënë inspektim, brenda ditës jenë bënë inspektim në të dy institucionet. Dhe brenda, dikun nëse më të kapëm në orë, por dikun rrëth orës 12, është kryo dhe inspektimi 12-12 e gjysë, nëse nuk e bënë në klinikën private dhe është hasur
personin profesionistin duke ofru shërbimin shëndetësor. A në fakt ka qenë duke është dashur të jetë në klinikën e Urales. Çfarë veprime keni marrë? A është dënuar? Po, nga ona inspektoratit shëndetësor, nga inspektorët e rastit është marrë vendim dënim me gjop në vlerë 2000 euro, edhe lënda është përcjell tek SSKU. Po të njëjtën ditë para se më u përpilu raportet e vendimi për rastin fjalë, është informuar drejtori i SSKU-s dhe po të njëjtën ditë ne kemi një informacion në informat këtu se ku ka kërkuar drejtori nga drejtori i klinikës në fjalë të merr masa ndaj profesionistit shëndetësor. Po të njëjtën ditë në fakt kur është përpilu raporti është dërguar është informuar dhe Oda e Mjekëve të Kosovës lidhur me lëshimin sepse ka pas në deklaratën e profesionistit shëndetësor dhe të gjithërt kanë qenë në kundërthënie. Dhe për çështje etike profesionale ne kemi vërcel lëndën edhe tek Oda e Mjekëve të Kosovës, si edhe tek komisioni pranë SSKU-s. Sipas informatorëve që ne kemi nga komisioni nuk është marr asnjë mas për kundërzi është thënë që nuk është shkel. Këtë ju mund ta verifikoni në SSKU. Nga komisioni në SSKU. Po, po. Kurse nga ona i jonë është marrë vendim dënim me gjop lidhëm me shkelet që kemi konstatuar nga doktorin fjallë. Si pas asoj që ka në tha kërë inspektori, gjatë muajt prill të këti viti, doktor Zgjim Limoni ka pas një situat tjetër ku është gjobitur. Normalisht, edhe për këtë, e kemi pyetur doktor Zgjimin. Gjatë që ka në ka thënë aje. Në prill të vitit 2022 ka pas një pretendim të ngjashëm nga Inspektorati Shëndetësor, çështje e cila është akoma në shqyrtim dhe nuk ka një vendim përfundimtar. Përndryshe, për të njëjtin pretendim është formuar edhe një komision disiplinor nga SSKUK, ku jam shpallur me vendim të plotfuqishëm i pafajshëm. Kemi kërkuar sqarime edhe nga Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës se çka ka ndodhur me këtë rast. SSKUK na ka dhënë një përgjigje me shkrim. Po, doktor Zgjim Limoni është dënuar me gjop nga Inspektorati Shëndetësor për rastin e prill. Mirë po, komisioni disiplinor që është mbajt për rastin e njëjtë, ka vendosë se nuk ka bazë për procedim disiplinor ndaj doktorit Zgjim Limoni. Sa i përket rastit të fundit, unë nuk kam qenë në klinik. Atko me ka zëvëndësuar doktor Flamur Ukaj, i cili tha se doktor Zgjimi ka pasur probleme shëndetësore dhe ka kërkuar ditë të lirë me arsye. Shikues të ndëruar reportazhit të cilën ne kemi ndjekur na ka sjell prova mjaft shqetësuese për mënyrën se si organizohet orari i punës në qendrën klinike universitare të Kosovës dhe për mënyrën se si pacientët nuk njoftohen me kohë se doktori mungon dhe të nesër më ata nuk do të futen në operacione. Kjo na tregon se në këtë sistem të menaxhimit të shëndetësisë së Kosovës duhet me pas një reformë të thellë e cila do të krijonte mundësi që njerëzit të njoftohen me kohë dhe të mos kemë pasoja për shkak të elementeve të tilla. Kur po themi pasoja, nuk do të thotë vetëm pasoja në shëndet, mirë po pasoja të tjera në shëndetin mendor, si që janë streset apo krizat të cilat krijohen nëse dikush është në stres të depruar për shkak të veprimit ose mos veprimit të dikuj. Andaj është mjaft me rëndësi që Ministria e Shëndetësisë dhe Qendra Klinike Universitare e Kosovës të krijojnë një mekanizëm më të mirë se sa ajtë të në kam për këto momente për kërkesat për pushim dhe po ashtu për mbikëqyrjen e orarit të punës së mjekëve. Është mjaft me rëndësi shikues të nderuar që ju të vazhdoni me na shkru apo me na raportu informacione të tilla ashtu siç e ka bërë ky pacient për shkak se raportimet e tu e juaja gjithmonë ndihmojnë për të mirë në mënyrë që të identifikohen temat dhe të raportohen të njëjtat dhe në këtë formë edhe të prodhohen zgjidhje për problemet e caktuara të cilat po i denoncojmë në vazhdimsi në emisionin tonë. Andaj, vazhdoni me na shkruan kallzo.com dhe deri në emisionin e radhës. Mirëmbetje.